Përshëndetje të nderuar miq, do të flasim për zhvillimet e fundit brenda vendit, por si duhet të orientohemi në politikën e jashtme. SBA-BE. Këtë çështje do ta trajtojmë me zotin Genti Xhaxhiu, ekspert i çështjeve të integrimit. Zoti Xhaxhiu, përshëndetje, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ju. Genti, kemi parë me ardhen e sherifit të ri në qytet, sikur gjërat kanë ndryshuar. Tani mos ndoshta ka ardhur momenti edhe për një riorientim të politikës së jashtme. Se ndoshta ajo që ndodhi me SBA-n mund ndodhë edhe me BE-n në afat shkurtër, mund ndodhë edhe me NATO-n. Pra, asgjë s'po duket e sigurt për momentin. Fakt, Dyrbek ke të drejtë, jemi përpara po jemi futur tashmë në një erë të re, në një epokë të re. Pak kush mendonte se erat që do të frynin nga Washingtoni do të sillnin këto lloj valësh apo dallgësh në pjesë të tjera të botës. Kryesisht presidencat amerikane kanë qenë të parashikueshme, me përjashtimin e ndonjë konflikti në lindjen e mesme, lindjen e largët, pra Afganistani, Irani, marrëdhëniet me Korenë e Veriut, në të tjera fronte kryesisht presidencat amerikane kanë qenë të parashikueshme, dhe këtu flasim për presidencat që ne i njohim dhe më mirë dhe me cilat kemi patur dhe të bëjmë. Flasim nga presidenca e viteve pas 90, pra George Bushi i parë, apo babai i George W. Bush. E më pas me radhë marrëdhënie me administratën Clinton, Bush, W. Bush, Obama, e me radhë, pra dhe Trumpi i parë, duhet thënë që nuk solli fort surpriza, dhe ky ishte gabimi që bën analistët, bën studiusit, bën ekspertët, që menduan që një Trump i dytë do të jetë një fotokopje e të parit. Por erat që fryn nga Washingtoni janë të ndryshme kësaj radhe. Velat, nëse do duam ta bëjmë pak simbolike, e varkave apo të anijeve në Europë do duhet të ndryshojnë drejtim në mënyrë që të përballojnë dhe të menaxhojnë, të balancojnë çfarë ndodh në Shtetet e Bashkuara. Ku është Shqipëria në gjithë këtë lëm? Sigurisht Shqipëria është një vend i vogël, ka një diplomaci modeste, aq sa mund t'i lejohet të kenë vendet e vogla, vendet që nuk janë superfuqi ushtarake, energjetike, ekonomike etj. Megjithatë, mendoj që në këtë moment Shqipëria është relativisht e pozicionuar mirë. Është kapur fort pas aleancës apo partneritetit me Bashkimin Evropian. Ende nuk ka sinjale të qarta si do të evoluojë marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sigurisht nuk priten ndryshime në optikën time, nuk pritet të ketë ndryshime të jashtëzakonshme, sepse në tavolinën e zyrës ovale rrallë herë shkojnë çështje të Ballkanit. Pra këto zgjidhen në strukturat e departamentit shtetit, këshilltarët, dhe në rastin më të mirë është kabineti presidentit. Pra nuk në raste të rralla këto shkojnë deri në zyrën ovale. Në këtë kuptim mendoj që do të kemi marrëdhënie business as usual, të motivuara kryesisht nga interesat dhe orientimi amerikan për Ballkanin. Pra kjo do të përcaktojë në optikën time marrëdhënien e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara në vitet që do të vinë, ose të paktën në vitet e mandatit Trump. Kapja fort mbas marrëdhënies me Bashkimin Evropian apo mbas procesit të integrimit evropian është gjithashtu një lëvizje strategjike. Në këtë vakum leadershipi botror, sepse duhet thënë që ka një vakum, ka konflikte në vende të ndryshme të planetit ku Shtetet e Bashkuara janë të fokusuar dhe të investuar për t'i zgjidhur, Ukraina, Irani, Izraeli apo më tej. Në këtë kuadër, në këtë vakum leadershipi, Shqipëria është e orientuar tashmë më shumë drejt Bashkimit Evropian. Po për të qëndruar edhe pak tek Amerika, mesazhin për zgjedhjet, ju si e lexuat? Se interpretimet në Tiranë kanë qenë të shumta. I vetmi reagim që s'ka ardhur nga kryeministri, nga ai që fitoi. Ndërkohë që populli edhe opozicia ka reaguar. Është një reagim i ambasadës, pra duhet dallojmë reagimin e ambasadës nga reagimi i departamentit shtetit apo i zyrtarëve të lartë në departamentin e shtetit. Është një reagim i thjesht, modest,
aq ka mundur të marrë dritën jeshile nga Departamenti i Shtetit. Pra, jam i sigurt që teksti i parë që është dërguar apo drafti i parë që është dërguar për të marrë okejin në departament ka qenë më i gjatë, por kjo është thjesht një hamendësim i imi dhe rrugës mund të jetë shkurtuar, mund të jetë thjeshtuar, mund të jetë çuar në atë nivelin minimal. Për mua është një lajm i mirë që Shtetet e Bashkuara në një farë mënyre kanë uruar, përgëzuar, përshëndetur popullin shqiptar, duke njohur në leximin tim legitimitetin e procesit. Aleanca, zakonisht Twitterat apo urimet apo shënimet e zyrtarëve amerikan nisin gjithmonë kështu, por kanë gjithmonë një vazhdim, pra janë gjithmonë disi më të gjatë, apo t'i referohemi dhe reagimit që u bë në vitin 2021 apo dhe vitet pashë. Pra gjithmonë përshëndesim, përgëzojmë popullin shqiptar për procesin dhe më pas vazhdonte me 2 apo 3 shënime të tjera. Unë mendoj që shënimi drafti i parë ka qenë pak më i gjatë, ai është shkurtuar rrugës, megjithatë është një përshëndetje e procesit, është një përshëndetje e popullit, dhe mes rreshtash atje thuhet mezi presim të vazhdojmë në partneritetin me Shqipërinë. Shqipëria është e përcaktueshme, Shqipëria nuk është një entitet i papërcaktueshëm, Shqipëria përfaqësohet nga institucione, Shqipëria përfaqësohet nga individ dhe në leximin tim kjo përshëndetje shkon për individët dhe për institucionet që do të përfaqësojnë Shqipërinë nga sot e mëtej. Ky është leximi im, e di që ka patur lexime të ndryshme, unë jam në Podgoricë, atje ku edhe punoj dhe jam pak i shkputur nga vala e bisedave të përditshme, por nëpërmjet mediave kam parë interpretime nga më të ndryshme. Për të dalë nga kjo që disa e cilësojnë si ftoje, disa e cilësojnë si grip, raportin e Ramës me Trumpit me Ramën tani, ndërkohë që në aspektin e mbrojtjes duket sikur nuk ka ndryshuar gjë, Shqipëria ka porositur raketat Javelin ashtu si dhe Kosova, pra aspekti i mbrojtjes vazhdon të ruajë atë ftohtësinë e vet. Aspekti i mbrojtjes ruan atë një trajtësi e vet, do të thoja unë. Ne jemi aleat në NATO, edhe pse pesha specifike që zë Shtetet e Bashkuara apo vende të tjera më të mëdha në raport me Shqipërinë është e pakrahasueshme. Jemi aleat në NATO, kemi drejta dhe detyrimet barabarta ndaj aleancës, marrëdhëniet e fuqizimit ushtarak dhe të ngritjes së kapaciteteve vazhdojnë. Pra në nivel, bazuar në informacionin që kam, në nivel teknik, bashkëpunimi në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë është në nivelet më të larta. Nuk është tani, nuk është këto muajt e fundit, ka pak kohë, ka disa kohë që një marrëdhënie e tillë është e fuqizuar. Le të themi NATO-ja, dhe kur themi NATO-ja nuk kuptojmë leadershipin amerikan, organizon trajnime të vazhdueshme në Shqipëri, jo vetëm duke targetuar ushtrisë shqiptare apo ekipet shqiptare, por edhe më gjë rajonale dhe europiane Defender Europe që po ndodhen. Një tjetër shënim interesant është trajnimi i përbashkët që po i ofrohet ekipeve ukrainase, gjithashtu nga jo administrata, por nga ekspert teknik ushtarak të Shteteve Bashkuara dhe Shqipërisë në kuadër gjithmonë të NATO-s. Pra të gjitha këto ndërveprime bëhen në kuadër të NATO-s. Shtetet e Bashkuara nuk kanë një marrëdhënie bilaterale me anëtarët e NATO-s në sensin ushtarak. Pra në sensin ushtarak gjithçka Shtetet e Bashkuara e veshin me mantelin e NATO-s, e cila është sigurisht një safe haven për ata, sepse është një organizatë ushtarake dhe çdo gjë nën këtë ombrellën e organizatës nuk mund të interpretohet si një marrëdhënie dypatëshe mes vendeve apo mes antarëve të caktuar. Zoti Xhaxhiu, për të ardhur në Europë, ju ku mendoni që duhet kapemi fort? Tek Britania që spranua maskampet, tek Gjermania që ka halle më të mëdha, tek Franca që Macroni ka përfunduar 6-7% edhe është nga fundi, apo tek Italia që duket sikur është më e fortë për momentin, e ka dhe linjën e komunikimit paktën Trumpi me Europën, apo duhet përqendrohemi më mirë te Erdogani sepse nuk lëviz gjë? Mendoj që Shqipëria duhet shikojë drejt perëndimit. Shqipëria ka humbur trenin e perëndimit në jo pak raste.
po duash që nga konferenca 1990 apo edhe më tej post lufta e dytë botërore, 97-a, 2000 e tjerë, pra ne kemi humbur disa herë trenin e Europës. Unë do të them një kuriozitet, unë kam lexuar një memo të departamentit në atë kohë për negociatat Komisionit Evropian në arkivën e Bashkimit Evropian, që ndodhet një pjesë e saj në Firenze, dhe ekspertët e departamentit zgjerimit, memoja është e viteve 94-95, parashikonte një trend zgjerimi të Bashkimit Evropian në Ballkan me Shqipërinë të parë, Pra është dokument autentik, për fat keq unë nuk mundet ta fotografoja, do të ishte tepër interesante edhe për studiuesit. Pra, i flasim për vite ku ish Jugoslavia ishte ende në këmbë, ku konflikti në Bosnjë ishte atje, kur Kroacia nuk kishte fituar ende atë fizionominë e një shtetit mirëfill, pra ishte gjithsesi organizuar në atë post Jugosllavi. Slovenia gjithashtu pjesë e ish Jugosllavisht nuk shihej si një kandidat i thjesht, dhe kandidati i parë më i thjesht me justifikimin se nuk ka konflikte ushtarake, nuk ka problematika kufinj, pra këto kanë qenë, le të themi, standardet e asaj kohe, nuk kanë problematika etnike, pra Shqipëria është një popullsi shqiptare me minoritete të njohura që në atë kohë, kryesisht greke. Pra ishte një mozaik që i jepte Shqipërisë dritën jeshile për të qenë i pari. Nuk flite për vite, tashmë është bërë modës për të folur për vite, po flasim për vitin 94-95, ku Shqipëria shihej si vendi më i përshtatshëm dhe më thjeshtësisht i integrueshëm në Bashkimin Evropian. Pra, një hyrje e gjatë për të thënë që e kemi humbur disa herë trenin e Europës, më pas 97 ndodhi, më pas gjithçka tjetër, dhe besoj kjo memo ka përfunduar në arkiva. Pra, nuk i falet më Shqipërisë të humbas këtë mundësi. Është hapur një dritare dylber në Bashkimin Evropian për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Malizi është qartësisht i pari në këtë proces, sepse e ka nisur procesin që në 2014, pra procesin e negociatave, dhe me ritmin e ri duket se Shqipëria po vendoset e dyta. Për të kthyer ke pyetja juaj, ku duhet kapem? Për momentin Shqipëria po ndërton një partneritet me Bashkimin Evropian, por gjithashtu Bashkimi Evropian nuk është një entitet më vete, nuk është një strukturë e pavarur. Bashkimi Evropian është tërësia e vendeve anëtare, është tërësia e liderëve të qeverive të vendeve anëtare, pra krerëve të shtetit. Miqt e Shqipërisë janë jo të pakt, dhe pjesën tjetër unë nuk do t'i quaja jo miq, se armiq jo, po do t'i quaja indiferent ndaj Shqipërisë. Pra miqt e Shqipërisë paradoksalisht, por janë edhe ata që kemi fare afër, është Greqia, absolutisht një mbështetëse e zgjerimit të Bashkimit Evropian, pavarësisht atyre cicmiceve të vogla që janë në nivel bilateral, të cilat në kuadër të BE-s do të zgjidhen. Është Italia, absolutisht, Kroacia gjithashtu mbështet zgjerimin e Bashkimit Evropian, Austria, një vend i rëndësishëm i vogël, por i rëndësishëm në peshën politike që mbart, e sigurisht Slovenia, Hungaria dhe kryesisht fronti lindor. Ndërkohë kemi hezitim. Nëse shkojmë pak më në perëndim, Spanja, Portugalia janë të painteresuara për procesin e zgjerimit, vetëm 5% e popullsive lokale, pra e qytetarëve spanjoll dhe portugez, 5 deri në 10, pra varionte në dyja vendet shifrat ishin të ndryshme, mbështesin zgjerimin. Pjesa tjetër jo se nuk e mbështesin, thjesht nuk e kuptojnë dhe nuk i intereson. Në këtë kuadër Shqipëria duhet punojë fort me vendet anëtare të cilat nuk janë të rreshtuara në krah të zgjerimit, dhe dy nga të cilat përmendëm Spanjën, Portugalinë, Europën Veriore, Danimarka është e painteresuar, Holanda është e painteresuar, ka qenë gjithmonë, në fakt Holanda ka qenë gjithmonë kontrapedal për zgjerimin. Dhe ajo që unë druaj është se këto vende do të duan të shikojnë standardet. Nëse flasim që ka një element gjeostrategjik në këtë përpjekje për zgjerimin, Danimarkës nuk do t'i interesoj kjo. Pra Danimarka do thotë, nëse standardet e Shqipërisë janë plotësuara, atëherë flasim për zgjerim, flasim për antarësim. Nuk na intereson fort, lufta për ta duket tepër larg, pra ka një sër shtetes mes Ukrainës dhe Danimarkës apo Hollandës apo Spanjës, pra ata luftën nuk e perceptojnë siç perceptohen në Poloni, fjala bie, apo në Estoni. Dhe rrjedhimisht me këto vende anëtare duhet punuar fort,
sepse miqt që kemi janë ata nuk do ndryshojnë, ju i përmend disa. Franca, unë mendoj që është më shumë një përpjekje individuale e presidentit Macron, unë nuk shoh një përqafim të gjerë qoftë në administratën franceze apo në popullatën franceze për zgjerimin, pra për ta sërish zgjerimi është diçka që duhet i druhemi. Megjithatë, po të lexosh gjuhën e Macronit, sidomos në fjalimin The Future of Europe, ai tha që zgjerimi mund të ndodhë 2030, post 30, por gjithmonë me kushtin e standardeve, për plotësimin standarde. Tjetër gjuhë përdorin Tiranë, është e vërtetë, në Tiranë foli për 28-ën, 29-ën, në ambicie që as Shqipëria nuk e ka, sepse Shqipëria ka ambicie antarësimin e plotë në 2030. Pra, duhen lexuar ku liderët flasin, cila është audienca, shpesh herë këto fjalime shkruhen dhe janë të tilla për shkak të audiencës apo të vendit ku ato po fliten. Unë mendoj që Macron do të jetë jashtë fushës së për zgjedhjes, pra le të themi kush do të jenë antarët e ardhshëm të BE-s, Macron nuk do të ketë një vendim personal, sepse do të jetë jashtë politikës ose do të jetë një aktor jo relevant në pak vite që vijnë. Rritja dhe fuqizimi i Le Pen, një forcë nacionaliste, anti-emigrim, anti-zgjerim, është gjithashtu një shqetësim. Duhet parë gjërat do të jenë ndryshe në 2028-ën, Meloni me gjas nuk do të jetë kryeministre, pra do të duhen të rivendosen marrëdhënie, do të duhen të rindërtohen marrëdhënie që qoftë në nivel ndërshtetëror, që janë në vazhdimsi të viteve dhe shumë viteve, ndoshta edhe shekujve të vendosur, por edhe në nivel personal, liderët shpesh ndërtojnë dhe këtë bound apo këtë lidhje personale që në rastin e kryeministit Rama ekziston me disa nga liderët më të rëndësishëm, por në 2028-ën Europa do të duket ndryshe. Në Rom do të kemi një qeveri tjetër, në Paris do të kemi një qeveri tjetër. Gjermania dha sinjalin e parë që Ballkani nuk është prioritet për ta, duke suprimuar të dërguarin special, pra duke e mbyllur zyrën e të dërguarit special për Ballkanin Perëndimor, i cili një rol që mbahet nga Manuel Sarrazin, e të tjerë. Pra, janë sinjale që ka një momentum, por nuk e dim sa ky momentum, dhe po e mbyll këtë ligjërat të gjatë për këtë temë, sa ky momentum do të jetë atje. Një shtys paradoksalisht negative do të jap zgjidhja e konfliktit në Ukrainë. Zgjidhja e konfliktit në Ukrainë do thotë që BE-ja do ta marrë më ngadalë procesin e zgjerimit, sepse për thënë vërtetën, mbas 2022-shit dhe kjo shpejtësi e negociatave me Shqipërinë dhe me Malezi ka ardhur, duhet ta themi, për shkak të konfliktit në Ukrainë. Nuk është se papritur Shqipëria u bë më e mirë, Malezi më e mirë dhe BE-ja më zemërgjër. Papritur pati një konflikt dhe BE-ja e kuptoi që do duhet i mbledh të gjithë partnerët kudo që janë në Europë, gjeografikisht në Europë, t'i bëj bashkë në një front të vetëm. E ka humbur këtë luftë me Serbinë, në fakt, Serbia dhe BE-ja bëjnë balet në akull e quaj unë, pra një lëvizje shumë të ngadalta, shumë të kujdesshme me njëra tjetrën. Unë mendoj që Beogradi është i interesuar për zgjerimin, ndryshe nga sa mendojnë shumë analistë të tjerë, pra është i interesuar për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, por duhet të kuptojmë mundësinë e liderëve dhe drejtuesve të shtetit në Serbi që nuk mundet ta kancelojnë, të vendosin kryqin një marrëdhënie shekullore, një partneriteti shekullor që ata kanë patur me Rusinë. Zoti Xhaxhiu, edhe diçka të fundit kam, se nuk prekem në gjithë këtë Kosovën. Në sankcione nga BE-ja, edhe Kurti, një majtis duket i izoluar nga SBA-ja. Ajo duket se do ta mësoj më shumë nga pjesa e shqiptarisë në këtë përplasje gjeopolitike. Po në fakt në drejtim të shtetformimit, fuqizimit të institucioneve, rule of law që e quan BE-ja, pra sundimi së drejtës, sistemit gjyqësor ka bërë hapa përpara. Këto dhe BE-ja janë një. Po të lexosh progres raportin e fundit për Kosovën, njihen avancime në këtë kuadër. Në rrafshin gjeostrategjik, Kosova është një aktor akoma më i vogël se Shqipëria. Marrëdhëniet strategjike që Shqipëria i ka ndërtuar ndër vite e shumë vite me aktorë të rëndësishëm, Kosova nuk ka mundur t'i ndërtojë, pra viti 0 për Kosovën është
fare afër, pra është një shtet i njom, i ri, i brisht, rrjedhimisht nuk mund të bëjmë dot krahasime mes Shqipërisë dhe Kosovës. Edhe interesat e aktorëve të mëdhenj te Kosova janë shumë më të vogla se sa Shqipëria. Në këtë botë të re flasim për ekonomi, flasim për ndërveprim tregtar, nuk flasim më për fat keq kohët e fundit, po flasim edhe për luftë, po gjithnjë e më pak është kjo në diskursin e atyre që duan të zhvillojnë vendet e tyre, dhe Shqipëria është një aktor ekonomik më i rëndësishëm, pozicioni gjeografik, turizmi, roli që luan në Ballkan, po duash dhe marrëdhëniet që kanë ndërtuar me vendet anëtare të Bashkimit Evropian apo më gjërë. Për fat keq në këtë aspekt Kosova është në ditën e saj më të keqe, Pra nuk ka njohje të reja, që është prioriteti numër 1 i çdo ministrit jashtëm, për të mos thënë i vetë kryeministrit të Kosovës. Ka disa lëkundje edhe për të zhbërë disa nga njohjet e mëparshme, sigurisht nga vende që janë pak të rëndësishme, por mos avancimi, sepse për mendimin tim, nëse nuk e njeh Zimbabwe apo një shtet afrikan është tjetër gjë, dhe nëse nuk e njeh Greqia është gjë tjetër. Pra, vërtet në OKB janë 1 dhe 1, por flasim për vende anëtare të BE-s, flasim për partner ekonomik, flasim për partner tregtar, flasim për drejtues shtetes që do duhet ngrënë kartonin në ditën e integrimit apo në ditën e nisjes së negociatave me Kosovën. Pra, fokusi i Kosovës duhet të jetë jo për të plotësuar numrin 200, 180 etj të njohjeve, por sikur të fitojë ato njohje që nuk i ka në BE, patjetër që kjo do të konsiderohej fitore dhe sikur mos njeh nga pjesa tjetër e atyre vendeve që nuk e njohin. Klima politike sot është e tmerrshme, është jashtëzakonisht negative, vendi është i bllokuar totalisht dhe administrata shtetërore është e bllokuar. Unë punoj me administratat në Ballkan, punoj dhe me administratën kosovare, pra ka një ngërç. Do të ketë nevojë për rienergjizimin e qeverisë, të administratës dhe gjithë jetës politike dhe sociale. Një analizë që ishte bërë nga një organizatë e shoqërisë civile serioze në Kosovë fliste për humbjen apo rrezikun për humbjen e plot 6, pra humbjen deri tani, por edhe rritjen e kësaj shume në 600 milion euro nga Bashkimi Evropian për shkak të sanksione, për shkak të rënjes nivelit të shkëmbimeve tregtare apo jo. Dhe Kosova nuk mund t'ja lejojë vetes këtë. 600 milion euro janë një shumë e konsiderueshme, dhe unë mendoj që Prishtina do duhet të punojë në frontin e dialogut me Beogradin, njohjet e reja në Europë, e fokusuar në Europë, por dhe me zgjidhjen e klimës politike dhe çlirimin e plot nga sanksionet që Bashkimi Evropian ka vendosur. Zoti Xhaxhiu, falenderoj shumë për bisedën. Faleminderit, kënaqësia imja.